Imi zhvendosur tani zonja dhe zotrin në hapësirën e intervistës. Kam kënaqësinë të kem studio sonde zotin Albin Kurti, deputet i lëvizjes vetëvendosje. Faleminderit që erdhën në studio. Faleminderit edhe juve, mirëmbrëma juve dhe gjithë teleshikuesve tuaj. Është e veçantë që kam studio. Zotin Kurti, ju sot keni qenë në një takim në Tiranë për të ngritur zërin ndoshta për ato shqetësime që ju ndjeni se janë në aktualisht në Kosovë. Çfarë prisni nga ky takim që keni zhvilluar sot në Tiranë? Fillimisht ne kemi dashur që t'i falenderojmë intelektualët, gazetarët, politikanët, pjesëtarë të shoqërisë civile, qytetarët e Shqipërisë, të cilët na kanë mbështetur neve si lëvizje vetëvendosje në këta muaj të fundit në kundërshtimin tonë ndaj planeve të Serbisë për Kosovën. Është bërë edhe një peticion i intelektualëve të Tiranës për lirimin tim pas arrestimit me 28 nëntor vitit kaluar. Por natyrisht që këtë tubim e shfrytëzuam edhe që në njërën anë të diskutojmë për zhvillimet aktuale politike. Jo vetëm në skenën politike kosovare, por edhe dinamikat në Ballkan, të cilat janë shumë të rëndësishme për kombin shqiptar në përgjithësi, dhe në anën tjetër të bëjmë thirrje edhe për protestën e 17 shkurtit të këtij viti, që është protesta e radhës e opozitës së bashkuar, protestë si vazhdimi 9 janarit, që tashmë është ndryshuar në një protestë gjithpopullore, meqense pjesëmarrja është masive me 10 mijëra qytetar, më e madhja në Kosovën e pas luftës. Qartë, zoti Kurti, na duhet themi në fakt se Kosova ndodhet në një ngërsh që prej gjysmës dytë vitit 2015 dhe arsyeja është opozita, më konkretisht lëvizja vetëvendosje. Protesta masive, gaz lotësjellës, kundërshtim të marrëveshjeve që vetë qeveria e Kosovës ka lidhur me Serbinë apo dhe Malinezi. Pse kjo rrugë, pse kjo përqasje, pse jo dialogu? Problemi është që ata dialogun e kanë bërë me Serbinë dhe kanë shëndruar në një marrëveshje në formë të një akti të kryer dhe tash është absurde që kërkojnë dialog me neve. Ata është dashur që të tërhiqen nga ato marrëveshje dhe më pastaj të taftojnë në pozitën për dialog. Nuk ka kuptim që qeveria aktuale edhe bën dialog me Serbinë edhe kërkon dialog me opozitën. Nuk do të mund të merren vesh edhe me Serbinë edhe me neve. Nuk do të mund të kenë paqe edhe me Beogradin edhe me opozitën përkasish lëvizjen vetëvendosje. Kjo është arsyeja pse ne kemi kërkuar prej tyre që ose të tërhiqen prej marrëveshjeve, ose të hedhim marrëveshjet në referendum, ose të shkojmë në zgjedhje të reja parlamentare. Kjo e fundit ka mbetur tashmë e vetmja rrugë, për shkak se nuk u tërhoqen nga marrëveshjet, referendumin thanë që nuk e bën, e në ndërkohë ak vendimi, ak gjykimi i gjykatës kushtetuese thotë që 7 kapitujt e marrëveshjes Mustafa Vučić nga 25 gushti vitit kaluar, secila prej këtyre 7 kapitujve e shkel Kushtetutën e Republikës Kosovës në gjithsej 23 nene. Një qeveri antikushtetuese nuk do të mund të qëndrojë në pushtet edhe më tutje. Kjo është arsyeja pse ne kërkojmë dorëheqje të menjëhershme të kësaj qeverie dhe zgjedhje të parakohshme parlamentare. Ndërkohë nga ana tjetër ju përmendët vendimin e gjykatës kushtetuese në lidhje me çështjen e komunave me shumicë serbe, asociacioni i komunave me shumicë serbe. Ndërkohë nga ana tjetër ju e përmendët me të drejtë faktin që ka një vendim të kësaj gjykate e cila thotë se një pjesë e kësaj marrëveshje është antikushtetuese, por duhet të rishikuar sigurisht. Atëherë përderisa është hapur rruga e rishikimit, pse nuk vijoni drejt kësaj rruge? Pse kërkoni pra zgjedhje të reja parlamentare? Gjykata kushtetuese ka sjellur një vendim të mirë, por kjo nuk do të thotë se gjykata kushtetuese është e mirë, kjo do të thotë që zajednica e Serbisë është shumë e keqe. Serbët në Kosovë janë shumicë në 10 komunat të Kosovës, që gjithsej bëjnë afër çerekun e territorit të Kosovës. Dhe pasi që u ndan prej nesh me planin e Atisarit, tash po synojnë që të bëhen bashkë nëpërmjet kësaj zajednice, nëpërmjet këtij asociacioni të komunave të tyre, që do të ketë presidentin e vet, flamurin e vet, simbolet e veta, do të ketë asamblen e vet, do të ketë bordin e vet ekzekutiv me 7 anëtar, do të ketë të drejtë për të hyrë në marrëdhënie ndërkombëtare me të tjerët, përfshirë këtu edhe asociacionet në Republikën Serbe në Bosnjë deri ato në Rusi. Pra do të përzihet në punët e jashtme të Kosovës, do të acceptoj Kosovën së brendshme me fuqi ekzekutive, me mbikëqyrje të plotë sa i përket fushës së arsimit, shëndetësisë, kulturës, zhvillimit ekonomik lokal, planifikimit urban e rural e kështu me radhë, me fjalë tjera një lloj mini republike serbe. Dhe është e vërtetë që ka një lloj disonance midis përmbajtjes analitike të akt gjykimit të gjykatës kushtetuese dhe konkluzionit politik të tyre. Ata thonë që kjo zajednicë nuk është në përputhje me kushtetutën. E thonë nuk është tërësisht në përputhje. Mirë po e lezove pik për pik, e shë që në fakt po e shkel.
që të mos e iritojnë shumë qeverinë e Kosovës, e kanë përdor një gjuhë diplomatike në qëndrimet e tyre përfundimtare. Mirë po, përmbajtja e dokumentit 39 faqesh të akt gjykimit gjykatës kushtetuese praktikisht e hedh për tokë gjykatën, e hedh për kohë për tokë zajednicën e Serbisë në Kosovë. Dhe qeveria e ka të qartë se zajednica në Kosovë ka vdekur. Çështja e opozitës është që të mos lejohet ringjallje e saj. Drejsa të jetë kjo qeveri, gjithmonë ringjallje e zajednicës, por si një zombi, do të jetë rrezik për shtetin e Kosovës, po them rrezik për shkak se nuk mund të ketë edhe zajednicë Serbisë edhe Republikë Kosovës. Kjo është arsyeja pse ne kërkojmë që pas këtij nënshkrimi antikushtetues të kryeministit Mustafa, ai të dërhiqet dhe të shkojmë në zgjedhje të reja. E qartë. Ndërkohë ka patur edhe tentativa për të përfshirë personalisht pse jo edhe institucioni i presidentes Kosovës. Presidentja aty vetë Yahya Aga në fakt ka tentuar disa herë për zhvilluar biseda apo takime, ju keni refuzuar duke kërkuar anullimin e marrëveshjeve, më pas edhe bisedimet me qeverinë për të parë se cilat janë opsionet që mund shtrohen tryezë, por ndërkohë ju insistoni tek zgjedhjet e parakohshme, por duke patur parasysh pozicionin aktual integrues Kosovës në Bashkimin Evropian, i cili është delikat për irëzës vërtetës, apo nga ana tjetër edhe zhvillimet e fundit që kanë bënë me demokracinë e brishjeve të Kosova ka, a mendoni se janë zgjedhja më e përshtatshme zgjedhjet e parakoshme në Kosovë? Zgjedhjet janë një mjet demokratik. Mjet edhe më demokratik do të ishte referendumi për demarkacionin e kufirit me malin e zi që na i humbet 9000 hektar dhe asesorin e komuna me shumicë serbe, zajednicën, që na e merë qerikun e teritorit, mirë po ata nuk e pranuan këtë ofertë tonë. Kryetari Lëvizjes Vendose, Visari Meri, bashkë me kryetarin e Aleancës për Adhërmërinë e Kosovës, Ramush Haradinaj, dhe kryetarin e Nismës për Kosovën, Fatmir Limaj, kanë qenë tek presidentja e Kosovës dhe ja kanë bërë ofertën e qartë. Të tërhiqen nga marrëveshjet, të shkojmë në referendum, ose në zgjedhje të reja. Ata nuk kanë qenë të interesuar fare që të diskutojnë për asnjërin prej këtyre temave, por vetëm të diskutojnë se si të zbatohet në teren zajednica. Tash, pas aktgjykimit gjykatës kushtetuese, ata janë në një situatë shumë të pafavorshme. Pas pjesëmarrjes masive të protestuesve në Prishtinë me 9 janar, nuk ju ka mbetur rrugë tjetër, përveç se dërheqja ose dhuna policore kundër opozitës. Presidentja nuk është një personalitet mbi palët, ne kemi respekt për institucionin e presidentit, mirë po presidentja aktuale Yahya Aga dëshiron të hiqet së është mbi palët pikrisht sepse nuk është. Pra nuk mund të trajtojmë presidentin Yahya Aga si një person i cili nuk është as me opozitën, përshkak se pa fund here ka dëshmuar se në fakt ajo e mban në anën e qeverisë. Madje, një ndër gjërat e para që ka bërë kur ka marrë detyrën para disa viteve, është pjesëmarrja në Kongresin e Partisë Demokratike të Kosovës. Letë mos harrojmë edhe gjë tjetër se kur i është drejtuar gjykatës kushtetuese me kërkesë për ta interpretuar përputhshmërinë midis kushtetuesës së Republikës dhe parimeve të marrëveshjes së 25 gushtit Mustafa Vučić, ajo i është referuar në të njëjtën kohë edhe bllokimit të punës në Kuvendin e Republikës. Pra, është opozita e bashkuar që ka detyruar presidentin Yahya Aga të shkojë te gjykata kushtetuese, gjë që përndryshe kurse nuk do të ndodhte. Pra ajo nuk e sheh problem zajednicën, e sheh problem bllokimin apo protestën bllokuese të opozitës në kuvend. Fundja gazi lotësjellës ikën për 30 minuta. Por nëse na instalohet zajednica në Kosovë, as 30 vjet e nuk e heqim dot. Ndalemi pak te gazi lotësjellës, ju e keni konsideruar në fakt arrestimin tuaj si një vepër politike. Por a nuk është hedhja në vetvete e gazet lotësjellës në ambientet e kuvendit, një institucion kushtetues në Kosovë, vepër penale? Unë besoj që është kundërvojtje, me qenë se gazet lotësjellës nuk konsiderohet realisht armë. Në rastin më të mirë, ajo është municion i armës që hedhë gazet lotësjellës në protesta kundër neve. Gazet lotësjellës e kemi marrur nga policia. Zakonisht policia me qindra bombolja të gazit lotësjellës i hedhë në drejtim tonin, një dyzin sosh nuk shkrepin, dhe ne ato i marrim, e hymë në seans kuvendi, e kur duan të normalizojnë zajednicën, ne i pengojnë. Gazit lotësjellës ka qenë mjeti uni fundit, kemi provuar me vezë të prishura, kemi provuar me bilbila, kemi provuar duke hedhër uj, kemi provuar me blokim
fizik duke lidhur duart me njëri tjetrin, i futën 120 polic në seancë kuvendi, praktikisht aqë sa kishtë deputet. Në momentet saktuara ka pasur shumë më tepër polic se sa deputet, për shkak se deputetet nuk ishin të gjithë aty 120. Dhe një shtetërrathim i tillë policor në mbrojtje të qeverisë kundër opozitës ishte tërësisht jo demokratik. Lëvizja vetëvendosje gjatë historisë së saj 10 vjeçare ka bërë shkelje të ndryshme të ligjit. Të gjitha kanë qenë minore, mirëpo edhe kemi mbajtur burg për këtë gjë. Unë kam hedhë gazlës qëllës, po më mbaj burg, ose arras shtëpjak. E këta që po e vjedhin bugjetin e Kosovës, e po e falin territorin e Republikës, kur do të mbajnë këta burg? Prenda 4 muajve të fundit, janë gjithsej më shumë se 3 vjetë burg për aktivistët e vetëvendosjes, të arrestuar, të paraburgosur, e të persekutuar përgjithsisht nga policia e Kosovës. Pra, për këta 4 muaj, janë diku mbi 1.300-1.400 ditë burg televizijës vetëvendosje. Pra, ne një mend bëjmë shkelje të vogla, por ne po e lajmë burg, të tash dënimi me vdekjen është ndaluar. Sigurisht, po ama edhe konsideroni vepër politike. Po, gjithsesi ky është aksion politik i yni. Me çrast mua me datën 12 tetor policia e Kosovës pa flet arrest më ka arrestuar. Që do të thotë se më ka kidnapuar. Dhe më kanë mbajtur në stacion policisë në disa zyra të largëta, ku kemi ecur 200-300 metra në përbalt tek stadiumi i Prishtinës. Dhe më pastaj për shkak se u zhvillua një protestë spontane me një hershme, u detyruan të më lirojnë. Pra, ka një loj persekutimi me njësi speciale, me policin antiterror, e cila na hynë neve në seli, me gishtin të këmbza e pushkve ty të gjata. Pra, ka një persekutim të opozitës, shkeljet ne i bëjmë për të mirën e përgjithshme, mirë po e them edhe një herë, gazi lëtë qëllës për ikëm për 30 minuta, nuk mund të lejojmë që edhe fëmi tonë për dekadët të tëra të vuajnë pasojën e këtyre politikanëve që për pushtet vetjak nuk përtojnë që të kthejnë Serbinë Kosovë. Në kohën kur keni dërzuar kreun e partisë nda i zotit Visa Rymeri, thatë se ishte baza, terreni ajo që do të kishe tashmë më shumë nevojë për prezencën tuaj. E kishit menduar në atë kohë se do të përvjonin kështu në këtë farë forme e gjërat? Mund të them që edhe e kisha menduar, por edhe nuk e kisha menduar, në kuptimin që gjithmonë jam i gatshëm se policia do të më arrestojë, në kuptimin që nuk pres mirë prej saj. Mirë, po në anën tjetër kam menduar që do të jem shumë i pranishëm në teren, veç se këtë duhet ta bëj tash që u pezullua edhe arresti shtëpiak. Disa orë pasi që gjykata kushtetuese e ka marrur vendimin për shpalljen e Zaednisës praktikisht jo kushtetuese, mua më liruan nga burgu i sigurisë lartë në arrest shtëpiak. Një farë mënyre, nuk është vetëm arrestimi im politik, edhe lirimi im është politik. Nëse një person e ndjek por si terrorist, e arreston me datën 28 nëntor, me forca elite të policisë Kosovës, e dërgon në burgun e sigurisë lartë, si bëhet që unë tash jam të në studion të uaj? Si bëhet që më lirojnë pas 3 javë nga burgun arrest shtëpiak? Dhe si bëhet që pas 3 javë ma heqin edhe arrestin shtëpiak? Në fakt, ata këto masa drakonike që i përdori në ajnesh, jam për të justifikuar dhunën policore. Mirë po, me kalimin e kohës, kur u pa që ne kishim pasur të drejtë në kundërshtimin të ndaj Zaednicës, atëherë natyrisht që për ta zbutur ca acarimin që ekzistonte në popullin e Kosovës, edhe e bën një kësë gjesti që është sërish politik. Ndërko, nga ana e ndërkombëtarve ka patur kritika se opozita po dëshmon disa sjellje ekstremiste. Ju ndërko, sigurisht keni artikuluar qëndrime tuaja për zgjedhjet parakoshme, anullimin e marrëveshjeve, por a mendoni se zgjedhjet e parakoshme dhe ardhja e opozitës pushtet do të ishte një zgjidhje afatgjate dhe e qëndrueshme për pozitat disi delikate të demokracisë së brisht në Kosovë? Partia Demokratike e Kosovës dhe Lidha Demokratike e Kosovës kanë marrur pjesë në fushatën e majit dhe qershorit të vitit 2014, duke premtuar njëra 200.000 vendet të reja të punës, tjetra duke premtuar 120.000 vendet të punës. Këto nuk i kemi parë askund. Por çfarë kemi parë? Kemi parë Zaednicën. As njëra për i tyre nuk ka thënë fushatë zgjedhore se kur të vim ne në pushtet, do të asjelim këtë entitet autonom teritorial sërb, i cili thuhet të jetë me
karakter të veçantë ligjor e administrativ. Pra, le të hymë edhe njëherë në fushat, le t'ja premtojnë qytetarëve të Kosovës se u zbatojnë zajednicën dhe të shohim se sa vota po i marrin. Por ata po i kërkojnë votat me vende pune që i premtojnë pa kur farë mbëlesi, e mandej përsa vinë pushtet, mbërthehen tek dialogu me Serbin, i cili dialog bëhet pa parime, sepse është për çështjet brendshme të Kosovës e pas një kusht për Serbin. Dialogu i drejtanishëm, Kosovë-Serbi e ka konsideruar Kosovën bërzhli, në vend se të konsideruar Serbia e tillë. Na i kanë vrarë 12,000 shqiptarë në luftën e fundit. Na i kanë dëbuar prej shtëpijave të tyre mbi 1 milion qytetarë në pranverën e vitit 1999. 860,000 shqiptarë janë dëbuar në pranverën e vitit 1999 prej shtëpijave të tyre dhe jashtë Kosovës në Shqipëri e në Maqedoni. 120,000 shtëpi kanë rënuar, djegu së shkatruar. 20,000 gra e vajza janë dhënuar. Po si do të thotë, nuk dialogu me Serbinë bëhet thu se ne i kemi bërë asaj. Jo, nuk diskutohet, por nga ana tjetër vjen një pikë që njeriu duhet të hedh pas edhe të shkuarën për të parë drejt sarnës. Kjo është mënyra se si funksionon bota. Si do të thotë, ky është qëndrimi juaj. Ndërkohë, po unë besoj që ne kemi edhe pikën 5 në programin ton. Politika pa historinë është lojë. Unë jam dakord që të mos e mbivlerësojmë historinë. Mirë, po mendoj që edhe më fatale është nëse nënçmojmë. Historia e Serbisë në Kosovë është kriminale, për pasojë edhe e tashmja është kriminale, për pasojë edhe planet e saj janë kriminale. Kështu që unë nuk jam që tash të obsesionohemi me historinë e me të kaluarën, mirë po nuk jam edhe që ta lëm krejtësisht anash, sepse ashtu do të thotë që ne do të heqnim dorë nga drejtësia. Ndërkohë, ju kanë akuzuar gjithashtu se po prishni imazhin e Kosovës, po cënoni proceset integruese të saj. A mund të themi se në thelb kjo është një luftë për pushtet e juaj, zoti Kurti? Spari, ne nuk e kemi pushtetin për pushtet, ne e kemi pushtetin për shtet dhe kemi alternativën tonë qeverise e cila e rikoncepton çështjen e shtetit Kosovës si një shtet zhvillimor, social dhe i së drejtës, le të themi me një orientim për sovranitet të plot të Republikës së Kosovës, që ka të drejtë për të bashkuar me Shqipërinë, dhe në anën tjetër që nuk orientohet tek privatizimet e egra e abuzive, por edhe tek barazia në shoqëri, te një orientim pak a shumë social-demokrat. Pra, ne kemi një vizion që duam të zbatojmë kur të vim në qeverisje, dhe kësisoj pushtetin nuk e kemi për vete, po e kemi për shtetin. Në anën tjetër, vazhdimisht na thonë që e kemi për pushtet, duke treguar që ata e kanë për pushtet, ata e kanë mendjen të pushtetit. A bën një herë të mos e mendojmë pushtetin? Pra, edhe kur thua zgjedhjet e lira, nuk e kanë mendjen të demokracia, vullneti i qytetarëve, po të pushtetit. Po prit pak, askush s'po flet për pushtet. Po flasim për zgjedhjet e lira. Pse nuk mund të organizohen zgjedhjet e lira tash, kur tema kryesore në Kosovë është dialogu me Serbinë, ndërkohë që kanë ngarruar në fushat zgjedhore tërësisht me premtime astronomike për aspektin socioekonomik të qytetarëve të Kosovës. Na kanë kritikuar edhe ndërkombëtarët, por mos harroni një gjë se ata nuk janë të një mendje të gjithë. Ka disa që na kritikojnë, disa heshtin, ndonjëri edhe na mbështet, por ne duam të kemi aleanca e partneritet fuqishëm me Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe vendet kryesore të Bashkimit Evropian. Ta zëm nuk mund të kemi ato 5 që nuk na njohin. Nuk mund ta trajtojmë në njësoj sikur se Gjermaninë si Çiprën. Nuk mund ta trajtojmë njësoj sikur se Greqinë, Rumaninë, Spanjën, sikur se Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Pra, një farë mënyre, bota është ndarë rreth njohjes tonë. Ne nuk mund t'i trajtojmë tash gjithë ata njësoj. Dhe nëse vreni deklaratat në Kosovë i kanë bukur të ndryshme. Pra, neve na duhen alianca, na duhen partneritetet ndërkombëtare, mirë po vendin tonë kur nuk do t'a doj askush më shumë sa vetë ne. Dhe kjo është parimi udhëheqësin. Kjo duket që është një problem që gjithë shqiptarët e kanë. Qoftë Kosovë, qoftë Shqipëri, nuk e kuptojnë mirë këtë çështje. Do ta duam ne në fillim vendin tonë. Ne shtetet i kemi të ndarë se një popull jemi. Absolutisht. Ndërkohë, Thaçi, president, mbas marrëveshjeve që partitë kanë me njëra tjetrën, si shihni pozicionin e tij në të ardhmen në krye të shtetit kosovar? Në Kushtetutën e Republikës Kosovës thuhet që presidenti i Kosovës duhet të reflektojë unitetin e popullit. Më shumë ka unitet kundër Thaçit në Kosovë, se sa që ky me zgjedhjen e tij president do të mund të përfaqëson të ndofar unitetit të qytetarëve të Republikës. Nuk mendoj që është personi i duhur për këtë gjë, ajo është shumë partijak, është shumë kontravers,
Dhe për më tepër ishte zëvendëskër ministër dhe ministër jashtëm vitin 2015, kur ne kemi psuar debakël në politikën e jashtëm. Kosova nuk u antarësua në UNESCO, nuk fituam liberalizimin e vizave dhe i kemi realizuar vetëm dy njohje gjatë gjithë vitit, dy njohje të reja. Mendoj që më shumë pozita e presidentit ka të bëjë për të rehatuar ky vetë, që të mos mbetet i papunë, se Kosova e ka të dobët asistencë sociale. Se sa që ka në i farë vizioni se si ta shpije Kosovën për para. Është pjesë e pazarit për PDK-LDK, ku Mustafa e mori pozitën e kryeministrit, tash ky duhet ta marrë atë të presidentit. Nuk ka mbështetje të qytetarët, por nuk ka mbështetje as të ambasadat e huaja që ai ka aq shumë për qef. E qartë. Ndërkohë, ju përmendët çështjen e UNESCO-s andarsimin, i cili fatkeqësisht nuk erdhi për Kosovën. Edhe ka patur akuzat ndërsjella, qoftë nga opozita kundrejt qeverisë, qoftë nga qeveria kundrejt opozitës. A nuk mendoni se është momenti kur në të tilla çështje kaq të rëndësishme edhe në nivel ndërkombëtar, të dyja palët të bëhen bashkë për të mirën e Kosovës? Padyshim është dashur që të ketë një koordinim pozit-opozit për çështjen e UNESCO-s. Mirë, po nuk ka pas as koordinim pozit-pozit, se lëre më pozit-opozit. Thotë që e privatizoi këtë gjë me zëvendësin e tij, viziton të vende të ndryshme të botës, dhe ishte i vetmi person i cili merrej me çështjen e antarësimit të Kosovës në UNESCO. Tash kanë dalur disa të vërteta të asaj kohe, që edhe ambasadorët e huaj i kanë thënë thaçi të mos ngutet. Sepse vendet arabe, vendet ku ka ndikim Rusia, vendet ku ka ndikim Brazili, vendet ku ka ndikim Kina, nuk e ketë garantuar se cilën vot të tyre. Mandej kishte edhe vende që na kanë njohur e nuk na votuan, si puna e Polinisë dhe Japonisë. Mund të them që nuk ka punuar siç duhet, nuk ka punuar sa duhet, dhe ai ka dëshirë që meritet t'i marrë për vete e dështimin t'ia faturoj gjithë popullit. Besoj që vendet të cilët nuk ishin kundër antarësimit të Kosovës në UNESCO, ose është dashur ta dinë paraprakisht se do të jenë kundër, ose nuk është punuar mjaft, unë mendoj që të dyja nga pak kanë ndodhur. Po përsa i përket nënshkrimit të MSA-s, a e siçoni dhe ju si një moment historik, si kundër kanë bërë shumica politikanëve kosovarë për të ardhmen e Kosovës? Këta vazhdimisht shpallin data historike. Vetëmja datë që nuk e kanë shpallur historike është 1 janar i vitit ri. Se s'kanë si, ajo është çështje konvencionit kalendarik. Unë nuk mendoj që është datë historike. Datë historike do të jetë bashkimi Mitrovicës. Qysh tash mund ta them, po kjo s'po ndodh. Këta persona, duke u përpjekur që të bëhen personalitete historike, shpallin data historike. Fundja nuk do të duhej që datë historike ta shpallin historianët, ose ta shpall populli vetë në mënyrë retroaktive pasi të ketë ndodhur. Këta e paralajmërojnë datën historike. Thuaj se bëhet fjalë për një betejë epike në Mesjet. Po natyrisht që më shumë janë tutje hequr prej përfitimeve personale sa që ka realitet. Mëson që kemi nënshkruar ne e që kemi aprovuar në Kuvendin e Republikës, është sui generis. Është MSA, pa 5 vendet mosnjose, dhe nuk ka kaluar në për vendet antare, por vetëm Parlamentin Evropian, ku natyrisht që para që të vetëm në instansë Parlamentit të Bashkimit Evropian, që e ka pranuar pavarësinë e Kosovës, me shumicë votash, shumica e deputetëve aty janë për pavarësinë e Kosovës. Pra e kemi një MSA sui generis, e cila insiston në dialogun e tanishëm Kosovë-Serbi, i cili po them edhe një herë, është i padrejtë e i dëmshëm sepse është pa kushte për Serbinë e veç se për çështjet brendshme të Kosovës. Nuk mund dialogosh për çështjen e Preshevës atë. Për Preshevën, Medvegjin dhe Bujanovsin nuk mund të dialogosh me Serbinë, sepse nuk është fare në agjendë. Serbia nuk pranon të flitet për asgjë. Për pensionet që na i kanë plaçkitur, për artefaktet kulturore që na i kanë marrur me tërheqjen e forcave të tyre, për depozitet bankare të plaçkitura të kosovarëve, nuk mund të flasësh me Serbinë. Ajo s'pranon të flasë. Ajo thotë flasim për Zajednicën. Zëvendëskryeministri i Kosovës Shala ishte në lulgin të Preshevës para një jave dhe kur shkoi në kufi aty, u detyrua që të heq tabelat e automjetit të tij, sepse Serbia nuk e pranon që të jetë RKS, Republika e Kosovës. Ndërkohë që tabelat e tyre vinë pa problem në Kosovë. Ne nuk kemi marrëdhënie reciprociteti me Serbinë. Kemi marrëdhënie shumë asimetrike. Dhe stabiliteti që mbahet në Ballkan sot, përkundër
problemeve që kemi me Serbinë është në kurrizë të shqiptarëve. Zoti Kurti, është diçka që dihet, në fakt se të paktën në të gjithë Ballkanin jeni një figurë tetë e rëndësishme opozitës në Kosovë, edhe kjo duket qartë edhe përkundër qëndrimeve që mbani për ato veprime që vetë ndërmerr qeveria kosovare. Por nga ana tjetër jeni cilësuar se vuani nga sindromi i heroit. Shumë guxim, pak vizion politik. Ju e gjeni veten te ky përkufizim? Nuk besoj që kjo është e vërtetë, madje mendoj që kemi shumë më tepër vizion e programe alternativ se sa guxim. Në një situatë ku populli është i varfër, i papunë, i shtypur, kur nuk ka guxim të mjaftueshëm, ne kemi alternativën ose si të dalim nga kjo krizë. Mirë po, dialogu i vazhdueshëm me Serbinë, këto pazare që po bëhen, asnjëherë nuk po lejojnë që tema socioekonomike të bëhen prioritet në Kosovë. Në përgjithësi, besoj që Kosova i ka dy probleme thelbësore. Papunësinë e madhe edhe Mitrovicën e ndarë. Zgjidhja e këtyre dy çështjeve, ajo do të jetë datë historike, por mbase nuk do të jetë datë. Mbase do të jetë javë, muaj, apo ndoshta edhe vit. E qartë. Ndërkohësi, shihni marrëdhëniet e Tiranës me Kosovën. Ju duket se ka pasur disa fërkime së fundmi, qëndrimi i Mustafës, apo disa kritika për mos në rryrjen e Tiranës në të çështje të rëndësishme që Kosova po përjeton për momentin? Si e shikoni këtë? Apo mos ndoshta është çështje e liderëve politik? Unë besoj që problemi nuk është që Tirana po ndërhyjnë, problemi është që Tirana nuk po ndërhyjnë. Pikërisht, këtu e kisha dhënë fjalë. Do duhej që Tirana të ndërhyjë dhe është shumë e padrejtë nga ona e kryeministit të Kosovës, kur dihet që në Kosovë nuk mbeti kush pa ndërhyrë, tash ti të bësh rezistencë ndërhyrjes nga Shqipëria. Madje nëse ka dikush të drejtë që të ndërhyjë është pikërisht Tirana. Dhe ky pikërisht instancës që ka të drejtë të ndërhyjë i kundërvihet. Ndërkohë që ndërhyrjeve të Serbisë nuk thot asgjë. Ai na ka quajtur edhe neve kriminal, po Vučićin e Dašićin kur nuk e quan kriminal. Ndonë se janë përgjegjës për planifikimin e gjenocidit në vitet 98-99. Pra e ka gjuhën pa krahasimisht më të ashpër ndaj vetëvendosjes se sa ndaj Beogradit. Dhe rrjedhimisht e ka edhe reagimin shumë më të ashpër ndaj Tiranës se sa ndaj Beogradit. Problemi që kam unë është pra mos ndërhyrja e Tiranës. Mendoj që Tirana nuk po ndërhyjnë. Tirana organizon takime ceremoniale, mbledhje formale me qeverinë e Kosovës, shkëmben vizita, po nuk ka shumë përmbajtje, nuk ka substancë. Shumë të bashkuara janë vendet e bashkimit evropian se Kosova me Shqipërinë. Vendet e bashkimit evropian e kanë bankën e përbashkët qendrore. Vendet e bashkimit evropian e kanë tregun e përbashkët. Vendet e bashkimit evropian e kanë valutën e përbashkët. Ne këto si kemi me Shqipërinë. Pra Shqipëria e Kosova janë shumë të ndara se sa shtetet të veçanta në kuadrë të bashkimit evropian. Ne duhet krijojmë mekanizmat përbashkëta Kosovë-Shqipëri. Jo vetëm të nënshkrujmë marrëveshje ceremoniale që përsjellin me dorë të kitë në Tiranë zyrtare. Po. Tirana zyrtare nuk është kjo vetëm mundësi, është edhe obligim. E qartë. Ndërkohë si jeshini pyetja fundit, jemi në sekondat e fundit 2016-ën në raport me aktivitetet që do të ndërmarrë vetëvendosja. Do të jetë aq intensive nga pikpamja protestave sikurse 2015-a? Ne do të jemi edhe më aktiv, edhe më të vendosur, edhe më të bashkuar. Jam shumë optimist që do të mbahen zgjedhjet e reja parlamentare, ku ne do të dalim subjekti i parë, por unë tërheq vërejtjen që zhvillimet në Ballkan të përcjellin me shumë vëmendje se ka nisur një garë në armatim midis Serbisë dhe Kroacisë. Unë besoj që nëse vazhdojnë kështu zhvillimet politike në Ballkan, ku ne nuk hymë në bashkimin evropian, ku Serbia tolerohet të koketoj edhe me Moskën edhe të integrohet në bashkimin evropian, ne do të mund të kemi fortuna të reja dhe nuk duhet të jemi të papërgatitur si ishim në vitin 80-90-91, 89-90-91, dhe gjithashtu si ishim mbas edhe në vitit 98-99. Bani mend, shqiptarët më shumë t'i kanë vuajtur në Jugosllavi, mirë po kanë luftuar të fundit. Unë besoj që problemi i Ballkanit edhe më tutje janë Serbia dhe Rusia. E qartë. Zoti Kurti, unë ju falenderoj shumë. Ishte kënaqësi e veçantë kjo. Faleminderit shumë edhe juve. Të nderuar shikues, kemi rritur këtu në fund të këtij edicioni informativ. Unë ju falenderoj për vëmendjen. Mirupafshim.